comment aimer notre tour cette nuit? Sûr. Qu'est-ce que tu as dit? Qu'est-ce que tu as fait pour le figure machine? Gruaja ka qenë duke kaluar nga pjesa e rrugës së Elbasanit nga pjesa e ambasadës amerikane në drejtim të pikërisht aty ka dhe disa vizat bardha që ndrajnë këtë rrugë për të kaluar në drejtim të rrugës Dervish Hima pranë stadiumit Qemal Mustafa. Pikërisht aty është përfshirë nga pjesa po në drejtim të rrugës Dervish Hima. Pikërisht aty është pranë vizave të bardha, pikërisht aty është përfshirë nga pjesa e përparme e kamionit, e trailerit, pra pikërisht nga ajo që në gjuhën në jargonin e përditshëm të drejtuesve të mjeteve quhet koka e trailerit, dhe pikërisht aty është përfshirë edhe dy gomat e pasme të kokës së trailerit kanë përfshirë gruan duke e vrarë në vend. Tashmë trupi i saj është imbuluar me një çarçaf nga punonjësit e policisë, të cilët janë në pritje të përfundimit të veprimit të paraprake në vendin e ngjarjes. Po, drejtuesi i kamionit trailer Zoti Bona është ndaluar nga specialistë e policisë rrugore dhe është duke u dërguar pikërisht në ambientet e komisariatit numër 1. Pikërisht ky është personi që shoqërohet nga policia në furgonin e njësisë Shqiponja që edhe pritet të dërgohet në ambientet e komisariatit të policisë numër 1 ose në drejtorinë e policisë së qarkut ku pritet të merret një deklarim i ti në lidhje me edhe me ngjarjen. Trupi i gruas vazhdon të jetë në rrugë për faktin se ekspertët kriminalistë vazhdojnë të bëjnë kyçyrën e vendit të ngjarjes.